A janë konë gratë ma punëtore atëherë apo tash? Atëherë gratë me jo ma punëtore, pa atëherë konë gratë Mercedesa krejt. Mercedesa. Krejt me vesh e me mos e me zmet e junor e të kanimue e me fshi e me lo en e me kthye buk e me lo sofrat e me lo sahonat, s'ka pas atëherë sekund kafe me hu edhe me hjek me gju atje. Pa atëherë duhet me kthye shtatë sofra buk. Burrat njëre me ngër buk nud, burrat e te gratë atje. Atëherë nuk në veç me ngër sot në një gullash që aty 4-5 lugë edhe me krye. Po kanë hongër të shtunën, kanë hongër diellën kaftjall, kanë hongër sill, janë shku kanë marrë nusën, janë orë kanë hongër dark. U dha mor pash tiri nesër thirrën kulash ti ata familja ngushtë ata, si? Jo në nesër se kanë hongër kulaçin, ja kanë lënë aty kulaç do pare, gjithë kur një farë bakshishti, edhe që atëherë krye dorsme. Atëherë në konë ma të vyme, ma të pashta, ma të rrepta, ma të zoja, ka ditë me bollafe, ka ditë me u veshe, ka ditë me qitë tretën, sot peshevet, e merë bakyt ju bëndi me ta zi një spec aty me ta pjek mirë atje. Se qështu, s'po duhet me mësu tash, kejt, vesh të mësu në restorana me shku me hëngër, apo një të lonat e holkut.